Engjëllusha Saliu, vajza e Shurete Belulit, mahnit ndjekësit me postimin e fundit, një foto e thjeshtë nga lifti që mori gjithë vëmendjen. Engjëllusha Saliu po vazhdon të mbetet një nga figurat më të pëlqyera të rrjeteve sociale dhe këtë herë ka mjaftuar vetëm një Insta Story për ta ndezur sërish vëmendjen e publikut. Ajo ka postuar një foto nga lifti, një pozë e realizuar përballë pasqyrës, e thjeshtë në ide, por tepër e ngrohtë dhe e mbushur me pozitivitet. Në imazh Engjëllusha shfaqet elegante dhe e kuruar deri në detaj, pa teprime dhe pa bujë, thjesht me një prezencë të qetë dhe shumë natyrale. Ngjyrat e buta, stili i pastër dhe buzëqeshja e saj e lehtë kanë bërë që fotoja të komentohet nga shumë ndjekës, të cilët e kanë vlerësuar për thjeshtësinë dhe hijeshinë. Ajo shpesh komentohet për elegancën e lindur, por kjo paraqitje e fundit ka pasur një lloj ndjesie tjetër, një energji pozitive që duket se i ka bërë shumë njerëz të shohin postimin më shumë se një herë. Për t'u informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.